Lokacioni është fshati Bardosh i Prishtinës. Këtu, tre infermiere do të vizitojnë familjen Shala, të cilës para 3 ditësh i ushtua një antar i ri. Takimet po kryen në kuadër të programit për vizita në familje te gratë 7 zëna, ose që janë bërë nëna për herë të parë, e të cilat do i përzgjedh vet ekipi shëndetësor. Pas vizita ekip për fëmijën, mbranda 3 vite. Nëna e re, Albina Gashi, tregon shqetësimet e saj të para. A ki ndoj shqetësim të vetës ose bibës? Në vetës po, punën e gjithanjës e kam problem. Po, edhe ata, kemi me bus bashko. Edhe frikën më të madhe kam që kur për ushqej, nuk për di apo mundet me ushqymi aftushëm. Pas procedurave të regjistrimit, punojnë si shëndetësor, këshilojnë edhe prindin tjetër, babajnë. Programi ka filluar më 25 janar dhe deri më tani janë realizuar 14 vizita. Në përgjithësi si proces po shkon mirë, familjarët për mi presin shumë mirë, teloshe po kemi zakonisht me vendodhjen e familjes edhe adresat e sakta. Kontroll mjekësore do t'ju bëhet edhe grave 7 zëna, 2 vizita gjatë 9 muajve.